Çifti i njohur, Bardhi dhe Sara, kanë shpërndarë një moment të ëmbël bashkë, duke dëshmuar edhe një herë dashurinë dhe harmoninë që i karakterizon ata si çift. Në një foto plot ngrohtësi, Sara shihet duke bërë një selfie, ndërsa Bardhi e shikon me një buzëqeshje të butë dhe plot dashuri, me sy që i shkëlqejnë. Me një stil të thjeshtë por elegant, dyshja duket më e lumtur se kurrë, duke bërë që fansat e tyre të mbushin rrjetet sociale me komente pozitive dhe mbështetje për marrëdhënien e tyre. Ata vazhdojnë të jenë një nga çiftet më të dashur për publikun shqiptar, duke reflektuar gjithmonë harmoni dhe dashuri të sinqertë, sidomos tani që janë bekuar me të voglin e tyre, të cilën vendosën ta quajnë Nea. Na duhet t'ju kujtojmë se lidhja e tyre u formua gjatë qëndrimit në shtëpinë më të famshme në Shqipëri, një lidhje e cila kishte shumë kritika nga të gjithë banorët, por jo vetëm. Ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.